Do të flasim tani për fëmijët. Fillon viti i ri shkollor në datë 17, ditën e hënë. Unë kam kënaqësinë të kem në studio psikologen Anxhela Peza. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Janë këto ditët e fundit përpara se fëmijët të heqin dorë nga orët e gjata me gjumë, nga parja e gjatë, shqetësimi i gjatë në YouTube, nga lojrat e shumta dhe duhet të futen në një proces tjetër që është ai i mosinxënies. Si e përjetojnë fillimisht dhe si duhet që të sillen prindrit në gjithë këtë proces. Kryesisht ata të cilët e nisin për herë të parë, nisin për herë të parë parashkollore, në klasën e parë, ndoshta kopshtet. Në fakt kjo është një ndjesi shumë gjenerale e të gjithëve, si ato që e nisin shkollën për herë të parë, që janë në klasë të parë, dhe ato të tjerë që janë nxënësit, qoftë edhe studentët, ata që janë shumë të rritur. Përjetohet sigurisht me ankth, me emocionet forta, jo vetëm nga fëmijët, por gjithashtu edhe nga prindrit, që është shumë e rëndësishme dhe kjo për të theksuar. Megjithatë, unë do të them që ky ankth ka raste që në shumicën e rasteve unë do ta konsideroja si ankth pozitiv nga fëmijët dhe ndoshta si ankth më i pjekur nga ana prindërore, sepse janë prindrit ato që e marrin më seriozisht, janë prindrit ato që duhet të organizojnë më ndryshe ditën e tyre, pra të shkuarit në punë, të marrit dhe të çuarit në shkollë fëmijën dhe gjithashtu të ndihmuarit të bërin atë mësuesin privat mbas dite pasi fëmia të jetë kthyer nga shkolla. Ndërsa përjetimi i fëmijës është totalisht ndryshe. Nuk e di Anxhela nëse të ka ndodhur, por unë kam parë pas herë në nisjet vitit të ri shkollor që prindrit postojnë foto të ditës së parë të nisjes së shkollës me fëmijët e tyre dhe postimet janë të tipit sot ndjem shumë krenare, dita më emocionuar e jetës time, jam shumë e lumtur. Është ky lloj emocioni që prindrit ndjejnë që mund të shkarkohet edhe tek fëmijët, edhe mua më kujtohen ato momentet ku fëmijët shkojnë për herë parë në shkollë dhe fillojnë edhe të qajnë, edhe të mos mësojnë, edhe të kërkojnë mamin, të kërkojnë babin. Shkarkohet ky lloj emocioni deri diku tek fëmijët apo jo? Absolutisht po. Për aq kohë sa fëmia percepton në mjedisin familjar, dëgjon, komunikon me prindrit, sigurisht që ai e di mirë që diçka do të ndryshojë tani, nuk do të jenë më gjërat si më parë. Sepse vetë prindrit i kanë përgatitur fëmijët duke i thënë që do të vi klasa e parë, ti do të qëndrosh në mësim, do të dëgjosh mësuesen, do kesh një plan ditor, një plan mësimor. Kanë filluar tani që të përgatitet, nuk është më si më parë që ti thjesht do shkosh në klasë të parë dhe të mësosh. Sepse dhe prinderimi ka ndryshuar dhe metodet e komunikimit prind edhe fëmijë kanë ndryshuar. Gjithçka po ecën me kohën sigurisht në dobi të fëmijëve. Fëmijët e perceptojnë rëndësinë për nga ana e prindërve. Mos harrojmë që përpara se ato të shkojnë në klasë të parë kanë qenë në parashkollor, gjë që i kanë ndihmuar. Edhe ata të cilët fillojnë parashkollor. Në kopësht, por nuk krahasohet me klasën e parë sepse liria është më e madhe, lojrat janë më të shumta, ndërsa mosinxënia është një tjetër lloj aspekti nga të mësuarit përmes lojës. Në shkollë është të mësuarit nëpërmjet shkrimit, nëpërmjet leximit, nëpërmjet të folurit nga ana e metodës së mësuesit. Gjyshërit dhe prindrit kanë rolin më të rëndësishëm në gjithë këtë proces. Si duhet të sillen me fëmijët? Kujt duhet i kushtojnë rëndësi? Po, nëse ato duhet ta marrin me sportivitet, ti fillon në rrugën e dijes, se kemi edhe këtë maninë që ti duhet dalësh i pari, ti duhet jesh më i miri. Pra dhe duhet edhe që jam shumë krenare për ty, ti doja dalësh mban, jam shumë e sigur duke njohur temperamentin dhe karakterin e fëmijës tënd, por gjyshërit ashtu sikurse ju pyetët, ata janë që edhe ndjen më të dobët. Janë për nga natyra shumë tolerant, janë për nga natyra shumë të butë për t'i marrë gjërat më me sportivitet, sepse kanë kaluar përmes asaj përvoje. Dhe kësaj radhe gjërat janë më ndryshe, sidomos në pozicionin e gjyshit që nuk i marrin me aq shumë pompozitet sa që mund t'i marrin prindrit, nuk kanë atë frikën sa që kanë prindrit, sepse janë të sigurt që fëmia do vi një moment që do mësohet dhe do shtrohet në rrugtimin e tij. Po gjithsesi klasa e parë është e rëndësishme. Nëse një fëmijë mësohet me objektiva, me detyra, me qëllime dhe arrin t'i përmbush ato më së miri,
le themi është një fillim i mbar për pjesën tjetër të jetës së shkollës. Do të bëj një pyetje përpara se të ndjekim insertin, edhe do të flas pikërisht për rolin e gjyshërve, sepse janë ata të cilët, sepse prindrit janë edhe në punë, janë gjyshrit ata të cilët kanë edhe kontaktin më të ngushtë me fëmijët në shumicën e rasteve, them, sepse ka edhe raste ku fëmijët shkojnë në qerdhe apo në kohë për shkak në moshë shumë të vogël. Këtë mungesën që ju krijohet, të boshllëkun që ju krijohet nga largimi i nipit ose dhe mbesës, si duhet ta menaxhojnë? Gjyshri. Po, gjyshrit kur shkojnë të paktën fëmijët në klasë të parë, nuk është të largohen për shumë orë, ato 4 orë qëndron, shkojnë diku nga ora 8 dhe kthehen në orën 11, maksimumi 12, dhe ato bënë rolin e shpënjes ndoshta në shkollë dhe të marrjes, edhe i rriten më shumë përgjegjësit. Megjithatë orët boshe dedikojnë vetes së tyre. Kanë kohë të marrin edhe frymë. Do mësohen me këtë gjë, do ambientohen. Do të ndjekim një insert përgatitur nga gazetarja Jona Alba Xhami, e cila na ka sjellë në vëmendje këtë ditën e parë të shkollës, dhe do të kthehemi sërish me Anxhelën për të folur për këtë ditën e parë, se si e përjetojnë fëmijët dhe prindrit. Prinderit nuk mund të neglizhojnë stresin e fillimit të vitit të ri shkollor. Në fakt, ata janë përgjegjës për mbarvajtjen e fëmijëve në procesin mësimor dhe për menaxhimin e aktiviteteve në kohën e lirë që ndikon në formimin e tyre. Nga një studim i bërë u anketuan 1000 prindër, të cilët treguan se fillimi i vitit të ri shkollor ndikon padyshim si tek fëmijët edhe tek ata vetë. Si nënat ashtu edhe baballarët bien dakord se pjesa më e vështirë është ndryshimi i rutinës së mëngjesit, zgjimi i tyre herët, që në një kohë shumë të shkurtër u duhet të bëjnë shumë përgatitje. Fëmijët e vegjël, sidomos të kopshteve dhe qerdheve, por edhe të klasës së parë, e kanë shumë të vështirë të mësohen me zgjimin herët, dhe kjo rutinë i mërzit paksa. Prindërit përpiqen që të këshillojnë fëmijët e tyre se si duhet të përshtaten me ambientin e ri, ku do të zhvillojnë mësimin, dhe se si duhet të sillen me shokët e tyre. Njohja me mësuesin është një tjetër stres i prindërve, sepse nuk dinë se si do të reagojë fëmia, si do të jetë impakti i tyre i parë, dhe mundohen ta përshkruajnë si një person pozitiv, edhe pse vetë janë në ankth. 54% të intervistuarve shprehen se janë të fokusuar në detyrat e fëmijëve, pra në mbarvajtjen e tyre në ditët në vijem, dhe u kushtojnë kohën më të madhe, duke u treguar fëmijëve sensin e detyrës dhe përgjegjësisë. Një tjetër detaj shumë i rëndësishëm është komunikimi dhe sjellja që fëmijët kanë me nxënësit e tjerë, por edhe me mësuesit respektiv. Referuar këtij studimi, u mre se sa të stresuar janë prindërit për fillimin e vitit të ri shkollor, se përjetojnë shumë emocionalisht këtë ndryshim në jetën e fëmijës së tyre dhe mundohen që këto emocione të mos ua transmetojnë vetë fëmijëve. Kjo është një periudhë sa stresi aq edhe gëzimi për ta, sepse ndoshta kthehet në retrospektiv dhe u rikujtohet dita e parë e shkollës, bashkë me emocionet e përjetuara. Jemi rikthyer sërish në studio, po vazhdonim bisedën ndërkohë me Anxhelën për këtë fillimin. Anxhela, po më thoshe që roli prindërve është shumë i rëndësishëm në këtë moment, se edhe mënyra dhe artikulimi që i bëjnë fëmijëve, në momentin që e çojnë fëmijën, por edhe që e marrin nga kopshti apo edhe nga shkolla. Ka prindër që ato mungesat e veta që ndjejnë ndaj fëmijës ja reflektojnë edhe bëjnë edhe fëmijën që të ndihet keq? Çfarë ndodh, domethënë, sigurisht kjo është nga përvoja që unë kam parë edhe kam prekur më nga afër në lidhje me prindrit edhe në lidhje me fëmijët. Në momentin që fëmia fillon në klasën e parë, në momentin që fëmia shkon për herë të parë në kopës, gjithmonë flasim për herën e parë sepse për eksperiencat e herës së dytë janë më të pjekura dhe janë më të mira, më pozitive. Prindi duhet që ta përgatisë fëmijën dhe të thotë, ti do të qëndrosh në kopës, do të bësh këto gjëra që duhen, për shembull do luash, do ke shok të rinj, do kënaqesh, do mësosh gjëra të reja me mësuesen sepse ajo është shumë e mirë, pozitive, të ka shumë gjan. Dhe unë do ikim në punë pasi të mbaroj dhe unë punën, dhe të dy do takohemi dhe do të shkojmë në shtëpi dhe do bëjmë rutinën e ditës. Nëse prindi i thot fëmijës që ti qëndro aty se do jesh pa mamin tani, është i fjali që atë e trëmë, nuk mund të thuash fëmijës ti do jesh pa mamin ose nuk do rrimë bashkë, unë nuk do jem pranë teje.
edhe në momentin e largimit. Nuk mundesh ta kthesh kokën 2-3 herë tek ai që të duket si një lloj lamtumire, si një lloj largimi, apo momentin kur ti shkon për ta marrë fëmijën dhe pyet, të mori malli për mamin sot? Çave për mamin ti sot? Edhe ai ndihet në faj nëse. Dhe ai e shikon kështu se ndoshta nuk e ka marrë malli dhe është futuar me shokët, me ristit, me gjërat e reja që ka përjetuar aty. Po s'të mori malli fare për mamin, dhe sigurisht që kjo e stimulon mërzitjen, dhe ndoshta kjo është shprehur edhe një mënyrë shumë ekspresive nga mamaja, bën fëmijën që të qajë ditën tjetër të ndihet i detyruar që të qajë. Kalimi nga lojrat tek mësimi, si duhet bëhet? Duhet jetë një lloj disipline, duhet të ketë një lloj rregulli, prindërit duhet të jenë autoritar ashtu sikurse kanë qenë dikur, duhet ta marrin sërish mësimin si formë loje, si duhet të sillen në gjithë këtë proces? Kjo është një pyetje shumë e vëndë, Pranvera, sepse në klasën e parë sigurisht që është metodika e mësimdhënies nga ana e mësuesit, ajo që ndihmon shumë nxënësin, sidomos nxënësin fillestar. Janë programet mësimore që kanë një rrjedhshmëri jo vetëm logjike, por dhe një rrjedhshmëri në mënyrën e të nxënit të fëmijës, sepse fëmija duhet të nxë mirë nëpërmjet metodës që mësuesi jep në klasë. Qoftë me anë të ndonjë loje të vogël, qoftë me anë të ilustrimit të ngjyrave, të fjalëve, të këngëve, të mënyrave nga më të ndryshme që janë metodat e mësuesit. Sigurisht që për një fëmijë derisa të mësohet me rutinën e ditës, me planin ditor që ai duhet ketë, me organizimin e mirë, sepse bëhet fjalë për të panjohurën. Do të thënë ti kalon nga një etapë të çoni thjesht një fëmijë që je ai fëmia i helikopterit që bën çdo gjë, pastaj ti do të bëhesh i disiplinuar dhe duhet të zbatosh rregullat. Dhe kjo është vështirësia e madhe që hasin fëmijët të paktën 2 javët e para sa të sistemohen. Duhet të flën mirë, të ushqen mirë në mëngjes, që të nxënë në shkollë, të kenë rutinë. Ka prindër që pyesin psikologën se si duhet sillen me fëmijët në këtë proces. Po patjetër që ka prindër. Ka prindër sepse edhe prindri është i arsimuar, edhe prindri është i interesuar për fëmijën e vet. Sigurisht që fëmijët janë gjë më e rëndësishme që prindri ka në jetë, çdo gjë fillon edhe mbaron aty. Dhe ndonjëherë nga mania për të bërë më të mirën, kalojmë edhe në ekstreme të cilat mund ta dëmtojnë fëmijën. Kjo është e vërtetë, por mendimën e gjyshërve, mendimën e mësuesit, mendimën e një mikeshe shumë të mirë, mendimën e babait, sepse dhe ai ka një rol shumë të rëndësishëm, edhe nëna ndoshta bën ato arritjet e veta të egzageruara dhe tërheqjet e veta ndoshta më të logjikshme dhe më të mësuar nga përvoja me fëmijë. Kam edhe një pyetje të fundit përpara se ta mbyllim këtë pjesë dhe sigurisht ne do të kthehemi sërish për të folur. E njëjtja do të jetë për psikologjinë, e njëjtja do të jetë për fëmijët kryesisht edhe për psikologjinë. Do t'i kushtojmë një rëndësi shumë të veçantë në fakt, sepse janë e ardhme e vendit dhe kanë nevojë që të kenë një vëmendje më të shtuar dhe të flasim shumë për ta. Ishi mirë kur s'kishim celular. Tani që kemi celular, ka një mani të prindërve që të marrin në telefon edukatorët, mësueset, çdo gjysmore, çdo një orë të pyesin, po çan fëmia im, hëngri fëmia im, çfarë po bën fëmia im, si doli fëmia im? E dëmton edhe vetë prindin, e dëmton edhe fëmijën, sepse ajo edukatori apo mësuesja duhet ta ketë vëmendjen tek fëmijët. Nëse do t'ju përgjigjet 20 prindërve në 4 orë, të gjithëve nga 3-4 herë, nuk ka më vëmendjen tek fëmijët. Duhet i themi stop kësaj lloji metode? Metoda e mësimdhënies është që mësuesi nuk duhet të ketë një aparat celular. Ka një nisë, tashmë për shkollat, sepse në kopshte vazhdon të Edhe fëmijët gjithashtu nuk duhen të jenë të pajisur me aparatin celular gjatë orarit mësimor. Ndoshta gjatë pushimit të tyre të madh mund të përdoret telefoni. Tani më nisma ka vazhduar në shkollat shtetërore, sepse në shkollat private ka rregulla më strikte dhe rregulla më të detyruara të paktën nga ana prindërore. Mendoj se edhe për vetë prindërit është shumë impenjative dhe është shumë stresuese të telefonojnë mësuesin se si shkoi dita. Ka një takim me prindër, nëse ka gjëra që nuk shkojnë, do të jetë vetë stafi pedagogjik që do lajmërojë prindin
qoftë për mos nxënje në shkollë, qoftë për ndonjë viroz që ai mund këtë marrë, qoftë edhe për gjërat e tjera. Tani ka hyrë edhe mania e kamerave që e kontrollojnë fëmijën gjatë gjithë kohës me kamera se çfarë është duke bërë. Por unë sugjeroj që prindrit t'i lënë fëmijët të lirë dhe mos t'i nxisin ato që duhet të mësojnë patjetër me rezultate maksimale. Ta ndihmojnë ato që të shkojë drejt rezultatit maksimal, po jo duke e nxitur dhe duke i ushtruar presion, sepse dhe psikika e fëmijës është aq e mitur edhe është aq e ndjeshme dhe fëmijët vetëm gjë që mund të përjetojnë në këtë moshë është vetëm ndjeshmëria dhe emocionet. Unë do falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në studio. Faleminderit. Do të shkojmë tani, do të qëndrosh edhe pak me mua në studio sepse ne do të shkojmë në Durrës, kemi një lidhje me Skype me gazetarin ton atje Alex Kalemasi, do të flasim për mbledhjen që opozita do të zhvillojë sot në Durrës. Alex, përshëndetje. Opozita nuk do të jetë sot në sallën e parlamentit, ashtu si çdo të enjte, por për të tretën herë rresht ka zgjedhur një qytet të Shqipërisë për të zhvilluar mbledhjet e saj. Kur do të jetë mbledhja e opozitës në Durrës, Alex, nëse ke mësuar detaje ku do të zhvillohet, në cilën orë do të mblidhen? Po siç ka njoftuar ditën e djeshme opozita shqiptare, do të mblidhen sot në orën 10 në qytetin e Durrësit. Takimi i krerëve të opozitës do të zhvillohet nga hotelet e zonës së plazhit. Është njoftuar që në orën 10 do të jetë një takim i hapur edhe me pranimin e medjave, ku do të flasë kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Pasha, ndërsa më pas do të ketë diskutime me krerët e koalicionit, pjesëtarët e partive politike që janë pjesë e opozitës shqiptare. Në qendër të pushtetimeve si çdo do të jenë akuzat që opozita jetë në drejtim të mazhorancës socialiste, siç janë akuzat për lidhje të mazhorancës me krimin organizuar, me problematika të tjera të cilat opozita shqiptare ka bërë të ditura vazhdimisht me përfaqësuesët e saj në konferenca të shtypit apo takime të ndryshme. Ky është takimi i tretë që mbahet në Durrës, siç dihet takimi i parë zhvilluar në Shkollë, i dyti në Elbasan dhe sot bëhet në qytetin e Durrësit. Do të jenë në Durrës. Do të jetë Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, të gjithë partnerët të cilët janë në koalicionin opozitar? Partia Republikane, partitë të tjera të cilët prej kohësh janë pjesë e opozitës dhe janë në një mendim në qëndrimet e tyre ka shi mazhorancë socialiste. Nuk dihet se në takim do të jetë dhe Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila së fundi ka shpallur edhe ndarja nga mazhoranca socialiste dhe duke deklaruar se do të jetë pjesë e opozitës shqiptare. Është Durrësi pa dyshim një nga qytetet kryesore të Shqipërisë, por edhe për shkak sepse jemi edhe afër zgjedhjeve lokale dhe është një nga pas Tiranës është qyteti i dytë më i rëndësishëm edhe për shkak të numrit të popullsisë, por edhe të potencialit që ai ka dhe prandaj zhvillohet, vjen i treti si qyteti përzgjedhur nga opozita për të zhvilluar këtë takim? Po sigurisht, sepse Durrësi ka një peshë të madhe, është një nga qytetet dhe qaqet më të mëdha të vendit. Nisur dhe nga rezultati që ndodhi në zgjedhjet e fundit, Durrësi ka një peshë të madhe, siç dihet i dha mazhorancës 8 deputet. Është një rezultat që mazhoranca socialiste ka arritur një sukses të madh dhe për këtë arsye opozita mendon që do të rikuperojë pikët e humbura dhe të organizojë elektoratin e vet. Jo padyshim është zgjedhur Durrësi si një nga qytetet për të zhvilluar takimet të opozitës, ku deklarohet se edhe në Durrës ka banda kriminale të lidhura me pushtetin, me mazhorancën socialiste, po jo në atë farmasa siç janë të lidhura në qytetin e Shkodrës dhe në atë të Elbasanit. Alex, unë të falenderoj shumë për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte me Skype. Sigurisht në edicionet informative të Vizion Plus do të kesh mundësi të raportosh edhe më gjatë për atë çka pritet që të ndodh ditën e sotme në Durrës. Faleminderit, uroj një ditë sa më të mbarë. Ne do të ndalemi te zhvillimet. Ditë të mbarë dhe ju. Faleminderit.